Are si je, a je mirë, ashtu, e, ashtu. Dhe jep lek kështu. Ha? Jep kështu. Pro pja rob të orës më vtek motra se rrukarin për kokë djalit. Po ja, për i qifsha motra se them, ore Nazar, po Pra. dëgjoj sekondat, ja, Po, o po, Nazar, pra, po. po të mi gjë. Ere vlla, unë e kam sigurt dhe profe, po në qoftë se do të marrë i herë, do të dihet se e kam me vërtet hall. Jo të Po. marrë unë ty të shpik halle unë javë për javë, sa është. Ja, Ore. pasi shive rap halli, Shiko tani javë të për them javë, një gjë. pastaj veç me qenë budalla. Ashtu, Dëgjoj sekond, o Nazar, më merr mua vllai në telefon, vllai i madh kam në Shqipëri. E më thot mua se mos të marri filani, thot, se nuk ka lënë shumë, thot, që është në emigracion, në fshatin tonë, pa i marrë lekë. Qesha unë, e kupton? Ja kishe dhonë ti. Ja kisha dhënë. A kishe ngrën profja me kohë. Po. Qa do? E, po më dëgjon nuk di dua me, ti kam falë. Te di që s'mi jep do. Qa ndodh? Më merr burazeri këtu, mbas një jave, si bëj këtë muhabet me burazerin e madh. Më mori filani, thot, do 500 euro, thot, po do ja dërgosh çik ti, thot, se ti e di, thot, që unë nuk marr vesh në këto. I thash unë çare? Do ai, po i thoi Në thash fut unë pa levis. tjetër, ti dërgon profesori, po kur ti kthesh të tijat. Kthej njëra ato që i ke dhënë aty, të dërgon. Të që thot, Do po me profe, thonë, Brazili vogël, par po zotin s'ka o qenë me Orso, një vetëm ti Po. themi gjë. Lexoj pak të komentin, Rasher, Hanover. Lexoj ishte? pak. Po lexoj, o ti Rasher, Hanover, ja. Ose Useri. Ja ku e ke nga Useri, i njëjti komentesh. Po e lexoj se nuk Ore lexoj ti. Si po kozaku, si i turpshëm. Lexoje kështu. Ma profe. Ore S'kam lexoj bërë. se t'ja punë në të drejtën e vë. Okej, si thot njëri, si lekët e varrimit plakut, të vajti plaku 3 vjet jeton akoma. Ore ai ta ketë jetën e gjatë, ai është njëri Flori, unë tjatin e Me atij rujt Zot, e respektoj me rujt fort, Zot. edhe i uroj të shkuara, se sinqerisht i jati është... Po ne kena me Klevisin, o shok. Ne kemi, o vlla, ne kemi me zotin Çela, me fjalë, sepse në mënyrën se si ka folur atë ditë ndaj meje, e ka mbushur kupën. vlla. Po çuna, Po e ka shkoni mbushur. atje. Shkoni te live i Klevisit dhe shkoni Po e gjithë ka- po flet profja për GoFundin. thuj. Shkoni E atje. ka gjithë drejt. mbushur, e ka mbushur, full, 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 full. E ka mbushur e vlla. Po tani drejt që e mori, disa me një shok, qa pasi kalove hiç mirë, e o, i nisa na një gjak Klevisit, se kështu kishte një hall. Më merri shok tjetër, qa pasi kalove profe mirë, mirë, E mbylli. ishte një hall Klevisi, i nisa kaq lek. Më merr një tjetër, po flisja çik me Klevisin, më kërkoi kaq lek. Thash, po qia motrën, çfarë po bëhet? Ka hyrë me spate. Dhe të më marrësh mua këtu në live të më thosh o zoti Çela, unë nuk kam audiencë pa aty, unë bëj audiencë me ty kështu ore. Ja ku i ka profja 2000 veta, asnjë si I kanë bëj, TikTok. e di si bëj jo. Shko kontrolloj gjithë TikTokun, po i ka kush 2000 veta t'jap çat dush, rob. Tu bë muhabet pa shar njëri. Pa E ofenduar. po ndola na hiqi U e me Klevion, me Aleksin e me Semin, ore. Na hiqi. Opa. Edhe kapem prapu. U thres, hajde një këtu sqarohemi. Edhe e rris audiencën, po të dua audiencë, ore. Kalojnë paranoja nga komentet, thënë çunat. Ore, realiteti është ky, ore, kozak. Po mër, po. Ky është realiteti, ore. Ka gjëra që njeriu nuk di t'i bëj si duhet dhe duhet të paktën të mendoj para se të flasi. Të mendoj. Po çuna, sa herë ta shihni në live e shkruani o drogaxhi, o kumarxhi, o drogaxhi, o kumarxhi, vetëm kështu thonë, o drogaxhi. Ore, 1000, ore, diçka janë 1000 dollare çuna, se ju se dini. 1000 dollar për një njeri punëtor janë shumë. 1000 dollar për një biznesmen janë akoma më shumë se ai ja di rëndësinë më tepër akoma. 1000 dollar për një bizgjozxhi dhe një drogaxhi janë asnjë gjë sepse ditën Asnjë. tjetër janë zero. Janë zero ato ditën tjetër. Zero, 1000 dollarshi. Dhe po të vesh ta marrësh gramin, te 21 Edhe, o do në taksi, taksi VIP, ore. Se nuk të merr taksia nga Vlora. 20.000 lekë i do nga Vlora. Të mori ore. ekstra se po ble drogë ti. Po. E kupton në kozi, të marri taksia nga sheshi Flamurit, të çojnë Tiranë, e di që ti po ble drogë dhe të kërkon dy fish çmim vlla. Do 300.000 lekë boti ose 400 se ti po ble drogë. Kupton, po të çon për të bler drogë tjetri dhe duhet paguar. Ore, shok, Edhe në i bakshish, edhe në i pije rrugës do ja japësh. Ta sjell unë thuj vlla, me të gjithë çmimi. Jo, është njëri 21 vlla, e përshëndesim. Jo, ai Boni, ai të 21 orë të rëp, e ka sakt tritolër. Ka të mirë, ë? E ka të mirë fort ai. Po të pak, thotë, e. Jo vlla. Pire se ja se erdhi, ta fusim Klerisin. Jo, Jo, ore, jo, nuk e dua fare. Jo, Fute, ore, vlla, fute. Zero. Zero Dritare fare. fute. Zero. Dritare. Iki të bëj që ka do dënimet që të la ty pa berë që unë Ej, pa bova. një minutë, Olë, se do me fut në dritare apo është live? Dritare. Jo, Dritare ore, vlla, fute, jo, le më ta të fusi rri pak aty e të profe, fute, fute. Fute, fute. Jo, ore, vlla, zor. Le profe i minutë, aman. Me u Të zonë. rri aty të dëgjoj. Aty të rish të dëgjosh. Aty bej like. ta. Aty rri dëgjo, aty rri dëgjo, mos e Bej fut like live. aty se ta tregoj unë audiencën ty. Do ta tregojmë ne audiencën Tregoj unë ty, audiencën ty. Bej like. Bëj like Bej aty. like dhe pis. Nazari. Ti veç a bëri Haveri. Edhe të bësh të Bravo, mirë. Haveri. Bëj like. Bëj like te Nazari. Bëj aty, like pis. aty te Nazari. S'ka Edhe shans po- të është më live ti. Po u mërzite shumë. Merr atë taksi xhiun, edhe nisu për Shko, Tiranë. shko te vendi, thuaj, te E 21. ishte vendi. Te vendi, e di vendin ai. I ka tje, merr gurin. I ka ikur truri, ja, aman e prove, ta fusi vetëm një sekondë ta heqi Ai, direkt. jo i sekond gjore. Ai gënjeu syri syrit ore. Tani o kozak. Ë, Ë, më tha kështu ore. I thash unë jemi takuar tek Altin Mejdani. Jo tha nuk jemi Po e di takuar. më ishët, po e di më Ore, erdhi vlla. Altini atë ditë. Ore syri i syrit, ti më thoj që ne jemi takuar, nuk jemi takuar, e kupton çfarë mashtrusi? E kupton çfarë mashtrusi apo jo? ore? Po kozak, pse më ke bë blok, o do pe usa, s'të ke blok. E kupton çfarë ma... Por e më tha dhe mua do pe usa, të thashën. Do jo më vllai, se kam blok do pe usa, do pe A usa më ka fusim respektu. Klerisin apo jo? Jo, Kujtoj ore, sekonda. ore, jo, ore, nuk e dua fare, o vlla, Ti, zero. kozak, mos thuj fute se s'du që të bëjnë llafë. Na, Të ma, na rri të prove, bëj vetëm një like, o vlla, mos e sekondë. fut. Të rri të bëj like Vetëm- aty. Të bëj like aty, aty, bëj like. Klevis, Bëj tap tap. O është sigur. dru mal më duket të profe. A ka mërzitur ky Çolara Fute, të kokës. Na ka kalojmë para në, kalojë, të pi. Ka, ka kaluar paranoja tani, ha mër Klevis Bixhozhiu, ke lënë lekë, e? Prap mora vesh. Ai ke lënë lekët, e? Ha, mora vesh se kishe lënë edhe këto lekët e Një TikTokut. sekond ja te sqaroj Marina Pe. Sigurit se Sigurin e kemi vllajin ton. O Sigur. O sigur, o Megalux. Isha live vlla me djalin para nja dy ditësh a tre ditësh. Edhe filloi djali, edhe thoshte, unë të mbaj ty e, pa mua ty s'të një njeri në TikTok e, pa mua ju nuk hani dot buk, mua dhe Fabio Lalës. Na bëri Kot. djali vlla sikur ne marrim frym nga djali. Po do djali ne marrim frym, po nuk do djali ne nuk marrim. Po ta kuptosh sikur për frym TikToku vlla se për frym jashtë TikToku Profesor, ja Dhe kam falimentojmë gjetë- me ja kam sekonda, gjetë- po. Po profesor, ja kam gjetë stilin kripës, duhet si kjo kripa se se, se hap dot. Po, edhe bëhet fjalë për këto vlla. Që djali tha, unë ju su llogaris fare tha. Atëre do të them diçka, po ma thuaj. Presim komentin e sigurit, bëni çik pushim ju me komente. E ka Po dek fut, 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 ta fusim djalin. Jo, re, prite vlla, prite. Prite. Si je, si kaloni? O profesor, o Olsi, si je vlla? Ku je se na bëre merakën, dërbar. O vlla, kam qenë, kam qenë keq fare vlla. Po më them dhe kurrizi nga që u krodha me atje. 60 herë me not. Po sigur se po pres për komentin, po s'ka dalë gjë. Qa ke për në Jo, gjë? mos komentoni pak të dalit çik komenti sigurit. Njerëzit e mëdhenj din të tolerojnë, do të njerëzit e mëdhenj din të falin. Ja mos ja Mirë, fut vlla, po i kam tani. se jam Po live, pse vlla, nuk jam kemi në live. Tjetër ne të falim atë për dita vlla. Hapja zonin e Olsit. Do të usa, aty e kam verën, po s'du me pi verën. Ore, se po pi sigur. verën, problem. Seriozisht e ke ti vlla? O sigur, o vlla, Unë për nuk po e zotin. maj që kamerën shumë. Ka marrë shumë kota i vlla. Ky e bë me lek të fitu miliona nga 1000 euro në ditë, 500 euro. Po sigur dita më seriozisht e varisar. ke vlla? Miliona euro. Futen çik e profa, atë kam vlla, po futen çik. Gjo, dale një sekond, sigur, gjo me kujdes. Unë e fal. Për hatrin tem. Ama sigur djali të gaboj, mban përgjegjësi ti? Dalën E ke 100% që ka për të gabuar apo ca ditëve, se do harroj. Po fute live Olco, ta pyesim dhe Klevisin. Ore nuk e vë në diskutim, mos sigur, po puna e se po na ofendon nere vlla. Thrisni zotin Çela, thrisni zotin Çela, se do pa. Po na ofendon pa të drejtë, sigur. Faleminderit ore. Do Ne i dalim krah në përhalle. Zoti Çela, ku je? Ça jeni ju të të? Ku je zoti Çela? Ma nis live. Boft mirë, faleminderit o çuna. Faleminderit. Boft mirë Olco. Ku është zoti Çela, se s'po e shoh? Pa leko është fut paranoja burr. Po normal që e di vlla, pse sigur nëse gabon prapë ke fajin ti vlla. Zoti Çela. Po marr telefon do të them sigur. Zoti Çela. Hajde se ka hy Ziguri për ty. Po gazë për të zotin. Po këtë radhë duhet me majt norma, o ti zoti Çela. Do me majt norma. Do e Do e hash Çela. Nuk besoj se do bëj metod, besoj se e ka marrë mësimin. Zoti Çela. Po sigur, në qoftë se ti thuaj, unë fjalën tënde të kam shok, të kam vlla, nuk e diskutoj. Për hatrin tënd, e mbyll sikur s'ka ndodhur asnjë gjë, jemi në rregull. Ama sigur, ama se e bën dhe aki. Pastaj do më telefon, fratello, e do të them. Ore, fratello, e shikon ça na bëri ky çollaraku jot, ore, vlla. Si do ja bëjmë, mo? Ë? Ta kishte lënë dhe ca ditë profe pa falur, them unë, ta falem brava 3-4 ditë. Po s'kam që besë sigurin, që besë sigurin. E sigur pa bloku. Do të them sigur. Do të kemi kampion. Kozaku, Kozaku kështu dorë, po thrisni si zotin Çela. Dhe pa 2000 veta live, por se asnjoni s'i ka 2000 veta live në këtë orë, pa shajt asnjoni, pa basi. Po miro ky vlonjati jot, o vlla, në rregull, nuk jena çoljen dakord. Ky vlonjati jot do të marr unë me këtë telefonin e thyer. E do të them, o sigur, po ky vlonjati jot, o e pe ça bëri prapë, fratello. Atëre, ça do bësh ti? Po nuk e di unë, ore, djali mbase edhe e di që unë ua thashë, ore, çuna dëgjoni një sekond, siguri, është djalë kampion e njeh gjithë Shqipëria, nuk është nga ata TikTokut këtu rri vetëm argëtohet kalon kohën, duke komentuar, kaq, deri këtu është. Edhe për sigurin asnjë Fute, thot siguri, thot nxjerri rrogën, thot siguri. Fute Olca, fute çik. Fute profe. Ja ta shikojmë ti Klevis më vdekshin rob ti të bë gabime valla se fiton miliona marr me profen, si më si me bë ti me profen, ti profen do ta marrësh. Nuk është pa dorë, ke budall. Sille Nazaro, sille, sille se ka Sille, hyrë. sille. Zajde Klevizo. Tani që tha që tani që mori vesh e fale ti s'vjej. Jo, jo, se garan siguri do të vi ke e ke ke 2 minuta kohë të Ke vish. 2 minuta kohë. Jo, deri në orën 1 gjys 3 minuta, edhe një. 3 minuta, nuk erdhe me garanci të sigurit. Prishurën pastaj, s'merremi me me ty ne. Edhe a, aman kur të vije Olso, a, nuk du ta pyes unë, as unë, as profja, du ta pyesësh ti sa lek e bërë këto ditë. Kur të vi pyete, mbrapa nja 2 minuta si të bëj muhabet pyete, thuj sa lek e bërë këto ditë. Dënimet pore, dënimet duhet i duhet i bëj. Normale, jo të talli trapi me publikun. Jo, jo, 3 minuta edhe 2 minuta. Çuna. Çojeni këtë live Klevisit. Klevis hajt se do digjesh. Jo, re, si të doj, si ta ketë qefin. Si ta ketë qefin. I e gjemi sfolcin, do t'ja heqim. O zoti Çela. Kozaku që thua ti, po Kozaku është, po Kozaku. A vllai. Me jo të që ata la luti, thot Ziguri, po të bure po ti do të qinene. Ja, më për thash bëj shaka më qa. Mm. Bëj shaka më, vaj se ropt e motra se jena kështu çunash. Po ja, me këtë profen më hahet muhabeti, o ti sigur, se ky më vjen mas qefit. Pa na e kam qef kë. Po mbaj krahun unë ti Kozak, gjithmonë e thoj. Për rob, për herë ma ke majt krahun, po ti e di se qa çuni jam unë rob. Ti më njeh personalisht edhe rob me ty kam fol. Ti, ti e disa kena fol bashkë, pa pikë interesi, Po, po. që ose të kam fol për interes, ty në herë ti e di vetër. Po, A kupton, se budallar, me ta fut unë as në një tjetër. As A kupton? vet, fare. Rob kam respekt se je je tamam burrë, bishe. Edhe shef hallin tatë vllai. Bore, Çka ke babo. bë këtu? Po me këto gofonte pse s'po merresh më më profe? Po i kam filluar po merren njerëz të tjerë, kam vajtur kam dhënë ndihmën time. Kam Po më gjuna mos me u marr më profe, Ka me një mune mundësi. i halle xhim. Me një mune i halle xhim gjo mu Po, bëj me- profe, se ty të me shkon. dhe të drejtën Unë nuk e nuk- bëj dot, o profe. O profe, unë nuk e bëj dot. Unë me dal me një mur rëp thënë ashtu e vjedh ky gofondin e kështu. Pasi nuk be, jam fare. pasi gjëja është i vështirë go fondi për të bërë. Është po E para le që njerëz nuk e është i mush vështirë dot. Sepse po kozak, atë themi një gjë. Po. Ë, Gofondet këtu ishin një mundësi shumë e mirë për të ndihmuar njerëz. Në momentin që njerëzit vlla po shikonin që ë GoFondi kishte audiencë, nuk po e kuptonin që o vlla, është audiencë GoFondi, nuk është audiencë loje. Po. rëp. E kupton, dhe disa njerëz këtu nuk i ndan dot këto gjëra. Dhe janë po të njëjtët njerëz që mbajnë qëndrime të ndryshme në momente të ndryshme. Pra jashtë e njëjta fytyrë që thot kjo gjë nuk duhet bërë, pastaj thot kjo gjë E duhet shikon bërë, që pastaj nuk kjo erdhi o duhet bërë. profe? E shikon që nuk erdhi, 1:30 ora, se si komentojnë njerëzit. E, Si të doj? Si të doj? Nuk e pranon e, e shikon o sigur nuk pranon djali që të dalësh ti garantor për atë se nuk jam Ai ban- në byça. Ah, bam bam byça, po e di ai Po pastaj. nuk jam ban në byça Bam, bam, djali, byça, jo. Nuk jam ban në Ah, byça. Klevisela. E di Nuk ta djali mban që nuk rondeli, a? E di djali që Hajde, përdori figuri garantor Klevisi. Hajde, hajde. Nuk jam ban në Hajde. byça të gaboj, ë. Si jam Nuk ban jam ban prapë byça. nga figuri. La rondelia, la rondelia. Hajde, zoti Çela, hajde. Hajde, zoti Çela, hajde. Hajde Fut, djali. Jo, s'është. Erdhi me ropsh. Jo, s'e ka, s'e ka, thashë ishte çka, çka fallc. Ja, ja, hajde zoti Çela. Hajde Klevisela, hajde, pse nuk vjen? Mos është nisur për 21 ajo. E, po, ka pa leku është të pjeni një vizë madh në një gjë. Po, e, ajo do kje. O vlla, o profe, ja qifsha motrën për kokë kalamajve. O sigur, o vlla, për zotin i kam marrë mbi 1 milion euro ti sigur. Për kokë çunave në qoftë se si kam marrë mbi 1 milion euro, mua hajde më shtyni në fytyrë. Qa jeni këtu? Po, Edhe ju që jeni të po, në ndje. por, mos bëhet fjalë. 1 milion euro, vlla. Nuk Po. është se i kam marrë cash, o, 1 milion euro cash, po i kam marrë çike çika, po janë marrë për të marrë. I ka kaluar 1 milion euro apo si? O, o, o profe, kur e maj menun Klevisin, kur e shifsha unë Klevisin, Janë shumë lek më për herë të profesor. parë, në Shqipëri, Po, also, po, po, një minutë, është hongër buk, pa Ja, bukë. erdhi, erdhi zoti Ah. Çela, erdhi zoti Çela. Pa thua ti o burr. Mos ha fik.